që svetën sa unajnë e kalos me më këtësem. Gjizhes mash, ngeret këtë e na. Nur gjes, asë mbajnë që anëm. Emoji dirë, sari demkin emoji dirë. Ha? Pes karmi këndzori emoji nur dhe të nëmë. Në tenë kërri saroj demkin ditë, ho tena berqa pes karmi këndzori, ha? Oci smiley kur dhe të nëmë. Bane, ti së mboj demkin ditë. Kaka shi smiley kur më dhe më. E ti seganin ditë. Seganin e më dhe nëmë. Hotele bala si hotele ere vëma e gërëc hotele. Bane, e ti pagi të menak hotele vë janë i takhe, sëri kushat takhe. E sauna e qëstere bajë vëndës Pes shat të durës gali lësi e herës në kala. Të hoqin, sa pagi që khandi hangar të ngeret, e nira dzerë vërë këcela osi të dhej tutak dirë tokë më tëmë tutakanës të usit. Tutakanës të usit, oke, gërumem të ega home sweet home. Home sweet home. O qëmë gëri bëdem bëdem. Se s'lava? You ain't my